Kryetari i Frymëzërisë Demokratike Bamir Topi ka zgjedhur fshatin Rad të Manzës për të shprehur mbështetjen për kandidatin e mazhorancës për Durrësin, Vangjysh Dako. Topi theksoi rëndësinë e madhe që ka ndarja e re administrative territoriale për zhvillimin e qytetit, por edhe të fshatrave. Partitë politike brenda një koalicioni luftojnë në mënyrë shumë lojale për këshillat bashkiak. Do thoje që juve votoni numrin 32 dhe këthe e them si kryetar Frymëzërisë Demokratike, por kur të vi puna për vot në kryetarit, votoni zotin Dako për të qenë kryetar i bashkisë së madhe të Durrësit. Një ndarje të re territoriale, një vend vogël si kurse është Shqipëria, kjo është zgjidhja më e mençur. Ndërsa Vangjysh Dako ka shpalosur për pjesëmarrësit në këtë tubim vizionin për zhvillimin e fshatit. Sot ne duhet i orientojmë të gjithë buqërit drejt serave, drejt perimeve, drejt prodhimit bio, duke i bërë konkurencë edhe vendeve fqinje, por duke siguruar një treg të sigurt. Gjithashtu në projektin e Dakos për zhvillimin e zonave rurale bën pjesë edhe ndërtimi një qendre të madhe grumbullimi, e cila do të ofrojë edhe mundësinë për eksportin e produkteve bujqësore.